Lëvizja socialiste për integrim e Shkodrës në prag të fushatës elektorale të 18 qershorit ka prezantuar departamentet organizative që vinë si një risi e kësaj force politike për këtë proces elektoral. Ka qenë deputeti Agron Çela që së bashku me antarin e kryesisë Dritan Ylli dhe koordinatorin Gëzim Podgorica e prezantoi atë përpara drejtuesve të rajoneve, ku në krye të punës është emëruar Shpëtim Lame. Në fjalën e tij deputeti Çela pasi e falenderoi për punën shumë të mirë në krye hipotekës, shpreu bindjen se përgjegjësia e re që ka marrë mbi Supe Lame garanton një sukses të rallës për LSI-n. Drejtor, të falenderoj për sa ki po, edhe të jem shumë mirënjohës. Njëkohësisht, po i urojmë edhe mundit punë të marrë, me që i fillon nga dita han, drejtor të shef të zyra e regjistrimit, mërësi, falenderoj shumë. Edhe gjithë bashkë përse që të realizim gjërat më të mira, dhe e kam për kënaqësi dhe për krenari që ti na pranove këtë detyrë që e di shumë mirë sa vështirë është dhe sa lodhshme ka qenë për ty. Por punë po sëllohme nuk fitohen në shësi të dhe mirë. Ta në bashkë kërëm e shku mirë edhe kërëm e bo matë mirë. Ne e më shumë i respektum që më besohet këtë detyrë. Jam këtë i bimëm që ne do të përbëllojmë të gjithë së bashku dhe do arrim suksesin e duhur. Departamentet të ndarë si pas sektorëve du të përcaktojnë jo vetëm prioritetet e fushatës elektorale të LSI-s, por në të njëjtën kohë duke marrë shqetësime dhe sugjerimet e qytetarëve, du të jenë një garanci më shumë për punën që du të bëhet më pas për të zgjidhur problematika që ka sot Shkodra në fushat të ndryshme.